ikinci taş durum ve bu taşla da kırk krah yerine bulaydım. Ya, ya, aaa, satırık! Onde? Në dashuria ime për ty do të zgjas deri në të rrahura të fundit të zemrës. Mos trapo ti të çapo se s'do ta shuro. Mos më dalë ri, e ti ka nevojë për hol. Vjet mi flori, vjet mi flori pra. Oh, a po pra po hirit kuqe. Ashtu të shatë të vëmë. Mos të trahtova me kohet.